Është një investim që ka të bëjë me asfaltimin e gjatësisë në gjithë bulevardin, nga të dy anët e bulevardit. Është një nga shumë ndërhyrje që po bëjmë sot në Shkodër. Po punojmë njëkohësisht në të njëjtën kohë edhe me ndriçimin në disa segmente rrugore, sapo kemi përfunduar njëkohësisht edhe ndërhyrje në rrugën e Gjan me asfaltimin e shtresave, ku dhe aty është në metrat e fundit. Mendoj se janë disa ndërhyrje të domosdoshme, të kaheshme për qytetin dhe që do të kenë një përmirësim të dukshëm të infrastrukturës edhe të komoditetit të jetesës në qytet.